Feste modhe në familjen e Mihrijes dhe Naimit dalin pomjen nga festa. Naimi dhe Mihrija mbrëm patë një fest shumë të veçantë, ditëlindjen e djalit të tyre Platorit. Në mesin e shumë të ftuarve, ata organizuan një mbrëmje të bukur në shtëpi. E si të mungon të muzika, ku ata në këtë fest kënduan edhe nusën. Në një video të publikuar, shihen teksa po këndojnë e po vallëzojnë. Familja e tyre duket shumë e lumtur. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.